26 vjeçar është përfshirë në një aksident gjatë mesditës në Shënkoll të Lezhës. Ajo është goditur nga një furgon që drejtoi nga një 56 vjeçar. Vajza është dërguar në spitalin e traumës në Tiranë, aty ku mjekët thonë se mitura është në gjendje të rëndë për shkak të dëmtimeve në këmbë. Vajza po kthehej nga shkolla në momentin e aksidentit, ndërsa policia deklaron se drejtuesi i mjetit nuk rezulton të ketë konsumuar alkool përpara përplasjes.